Shumë kohë më parë, në mbretërinë Elirios, Eli, e cila ishte burimi të gjithë qenieve të gjalla dhe energji për ta, shpërtheu dhe më pas erdhi një kaos. Pasi Elirios u stabilizua pak, filloi pushtimi i demonëve. Energjia e Elit u dobësua ndjeshëm, kur priftëresha që mbrote një nga El Shards u rëmbyllë. Ne filluam këtë udhëtim të gjatë për të shpëtuar priftëreshën dhe për të hequr çdo prani demonike në Elirios, në mënyrë që të sillim ekuilibrin në botën tonë. Lëviz! U të qonë mendja kështu që të luftosh për një sulm para prak? Nuk e mendova që do të kishim kaq shumë të lashe. Ne jemi të rrethuar. Mos u shqetëso. Kjo nuk është asgjë për ne. Përgatitoni. Mos vallë ta kuptuan sulmet e mia? Pasi u bëra gjatë të lëvizet losh. Ha! Oberon. Nëse do të luftosh, të lutem bëj kujdes me lëvizjet që bën. Faleminderit për ndihmën, Ivy. Më duket se demonët e kanë pushtuar krejtësisht këtë qytet. Dreqin, këta demonët e malkuar nuk kanë fund. Bëj kujdes. Me shumë siguri, ata kanë qenë duke pritur për ne. Do më thënë ishte një kurs? E po besoj se është më shumë se kaq. Mendoj se është njësoj, si ajo që na tha miku ynë udhërrëfyes gjithashtu. Të gjithë ju, prisni edhe pak. Ne duhet të përgatitemi. Ha! E gjithë ata janë shumë të dobët. Ka demon kuto që ne shkojmë në këtë qytet. Unë e dija që në fillim nuk ka njëri më të fortë se Elesis. Unë duhet që ta kaloj këtë sprov tani, që të bëhemi fortë si ajo. Vetëm me forcën brutale duhet bësh. Mos u tregoni si frikasak, po tregojeni veten tani në këtë moment.
Keni dëshirë pak që ngri humori. Ai është Viktori në fakt. Ai po udhëheq demonët në këtë zonë dhe nuk do të jetë as pak i lehtë që ta mposhtim atë. Pra do të thënë ai është i cili që ka manipuluar mirë këtë gjë. Ndje një forcë shumë të egët demonike nga i demon. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm me të. E kuptova. E gjitha çfarë duhet të bëjmë është ta mposhtim atë. Dhe kjo betejë do të marr fund. Për Viktorin po thua. Besoj se do të arrijmë deri diku, Aisha. Unë do të kujdesem për të gjithashtu. Oh, kështu janë motra dhe vlezrit. Për vllajut është përpara teja. Shpejtësim brez lënëse. Kjo ishte vetëm sa për nxemje. Betejë e vërtet fillon tani. Tani është rrava ime tashmë, merre këtë dhe tani! Ti e vërdet i shpejt, Alosh, por në fakt të mungon fuqia! Dhe kjo është fuqia e vërdet! Koha e lojës mbaroi, tani leto filloi. Jo ka shpejt. Unë nuk të lejoj që të trash vëllantin në këtë mënyrë. Dhe kjo do thotë që të marr hak, apo jo? Dhe kush mendon se je? Nëse do të vdesësh, aq keq, atëherë po merrem me ty së pari. Motor, është shumë e rrezikshme. Atëherë ngrihuaj sword dhe të luftojmë së bashku. Me një tjetër nuk do të ketë ndryshim. Përgatitoni që të vdisni. Si ka mundësi, kjo është e pa mundur. Kë është fundi? Si ka mundësi që unë ka mundur nga një djali thjesht e pa mundur. A je mirë? Hë? Je përmirësuar te për vllaçko. Gjithçka fal teje, motër. Tani duke se gjithçka është marrë me shumë kujdes këtu. Tani çon këmb. Mirë. Punë mirë, vllaçko. Sa e mërzitshme. Çfarë nuk shkon, Nivi? Nuk asgjë. Mos u shqetëso. Duke kaluar këtë shpellë, ne do të arrim në tempullin e ujit gjithashtu. Chang, e di çfarë? Faleminderit që na udhëzove deri këtu. Ah, nuk ka gjë. Në fakt unë duhet të jem mirënjohës ndaj jush. Ah, nuk ka nevojë që të na falenderosh neve. Ne gjithashtu e kishim rrugën për në tempullin e ujit. Priftëresha e ujit që mbrojtë tempullin, ajo aktualisht është kapur nga demonët. Ne duhet të shpëtojmë priftëreshën dhe në këtë mënyrë tempulli i ujit të kthehet në normalitet. Më duket sikur jo djema luftoni individualisht me demonët. A ka ndonjë arsye të veçantë për këtë? Duhet të ketë qenë vërtet e vështirë kjo betejë për ty, Alosh. Në fakt unë jam pasardhës i familjes Seiker, një nga kujdestarët e Hamilit. Kur demonët pushtuan Hamilin, babai më përposh që ti du luftonte ata. Por në fund u shnërua në një demon. Në mënyrë që ta ndryshoj atë, unë duhet që të mposht demonët dhe ta sjellë Hamelin gjithashtu në paqe. Një njeri që u shnërua në një demon? A është me të vërtetë e mundur kjo? Po, është e mundur, sipas teorive.
A i fidoj duke më sulmuar dhe më pasën u detyrova të kundër sulmoja. Por për fatë e mirë ju takova juve të gjithve, djema. Duhet të ketë qenë vërtet të vështirë kjo betejë për ty, djalosh. Në fakt ishte. Atëherë, si mendoni për këto? Le të bashkëpunojmë të gjithë së bashku për të mposhtur demonët dhe për të rikthyer babain e çangut. Me siguri, mund të rikthejmë Hamedin, pasi të shpëtojmë pyftërishën e ujit. Po nuk është ide e keqe. Në rregull, që të mos humbasim kohë, le ta mbarojmë këtë tani. Motra ime duhet të kthehet gjithashtu. Ajo tha që do të jetë në sy vendit ku jemi ne, por ajo punohet shumë. Më në fund u ktheve, pra si të duket gjendja aktuale, Elesis? Çuditërisht është shumë qetësi. Ndoshta ata po presin për lëvizjen tonë. Ë? Mos u shqetëso fare, vllaçko. Ne kalojmë se dikush nuk të pengon asgjë për gjëje. Për këtë ti je i sigurt. Dhe ti gjithashtu vazhdon të ego se je vetë një antare nga kalusit e kuq mes nesh. E jemi pra, le të shkojmë në tempullin e ujit. Në këtë vend ku ne po ecim është shumë i lartë. Je shiko hapat e tu dhe nuk do ndodh asgjë. Më vjen shumë keq djema, por kjo është e vetmja rrugë për në tempull. Çfarë mund të bëjmë tjetër? Kjo është ndërtuar në këtë mënyrë. Le të nxitojmë pak. Elsort. Çfarë po mendon? Thjesht kur ne të dy po du luftonim kundër Viktorit, un kuptova se kam ende një rrugë të gjatë për të bërë. Pastaj, pasi të kem mbaruar me këtë prov, unë do të ndihmoj me stërvitjen tënde. Kjo do të jetë mrekullueshme. Por të sugjeroj të përgatitesh sepse nuk do ta kesh të lehtë stërvitjen. I ke më mirë plakët? Unë jam mirë, pa merak sepse nuk është diçka serioze. Po mirë, kjo është për shkak se ti je shumë idiot dhe bën mirë të mos vish duke qenë te unë kur të lëndohesh seriozisht. Pas kemi shoqëri. Si ka mundësi? Drejqin, ata spurdhjakët për naprisnin. Bëni kujdes që të gjithë! Ato herë çfar duhet të bëj? Nuk do të lejoj që ty të ndodh gjë. Një njeri misterioz e shpëtoi Ivin nga rënja. A është kjo arsyeja vetme që ti do të bashkohesh me ne? Dhe çfarë pastaj? Ju mendoni se un kam një motiv të fshehtë? A mund t'i besojmë këtij njeriu ne?
ndërkohë që ka edhe rreziqe të tjera ndërsa afrohemi pranë tempullit të ujit. Herën tjetër në Elsor, sulmi kundër demonëve, episodi 2, njeriu i dyshimt. Vazhdoni përpara.